Një person është gjetur pa shenja jete në një dhomë të hotelit Berati në fshatin Slatinë e Madhe në komunën e Fushë Kosovës, duke bërë që autoritetet të nisin hetimet për zbardhjen e plotë të rrethanave. Policia ka pranuar informat nga ekipi mobil i QMF-s në Bresje se në këtë hotel ishte gjetur i shtrirë në dhomë një person i gjinisë mashkullore pa shenja jete. Viktima është identifikuar si Epik E, rreth 44 vjeçar. Mjeku kujdestar që ka dalë në vendin e ngjarjes ka konstatuar vdekjen në vend, ndërsa sipas vlerësimit fillestar nuk janë vërejtur shenja dhune në trupin e viktimes. Në vend ngjarje ka ndalë njësitë policore të stacionit policor në Fushë Kosovë. Njësia e hetimeve rajonale dhe ekipi i forenzikës rajonale të cilët kanë kryer ekzaminimet e nevojshme. Me urdhër të prokurorit kujdestar të Departamentit për Krime të Rënda, rasti është iniciuar si hetim mbi vdekjen, ndërsa trupi i pajet është dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore për obduksion me qëllim të përcaktimit të shkakut të saktë të vdekjes.